En zora hënën shëtitje, Bran, si balon më ndoj që nga pas qëtësisht. Edhe pse s'duke gjikundi, as spango, as bisht, kur hënën shëtitje e nxora. Elektrikun blu me vete mora për dritë, se mos hëna trembej dhe mbulon të sytë. Por ajo pa me sëreve të brishta si tyllë, kur hënën shëtitje e nxora. E porosita hënën të ngrihej pak më lartë, që te kisha mos ngecej në kulmin e gjatë. Ndërsa qente lagjes angullinin si bori treni me natë, kur hënën shëtitje e nxora. Ecëm ma e gishtash mbi bar, ku kandrat e natës zvariten, kur të gjithë zojqët gushkuq në gjumë në nuriten. Dhe hëna vesës i thiri, ndaj fijet e barit me lotës të pikën, kur hënën shëtitje e nxora. Ne vrapuam për të kolovajzat dhe këmbët e lartë i hodha, si kur hëna më kishte kërkuar të fluturoja imaginova. Dorë për dore me sqelit të natës plotyje, kur hënën shëtitje e nxora. Valzuam bi ur, ku ujra të rjedhin fjoll, hëna ishte lartë dhe hëna ishte poshtë. Dhe në mes unë shkëlqimin e tyre pasqyrova, kur hënën shëtitje e nxora. Pastaj, kur po ktheheshim, hëna më ndoqi në sy, më ndoqi në shtëpi dhe ndenjë gjithë natën aty. Dhe më falënderoi me dritën dremitse që e ndam të dy, kur hënën shëtitje e nxora.